من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. داش ليزر Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu tregon se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka than: Umirtu an uqatil an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah. Fa idha fa'alu dhalika 'asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-Islam wa hisabuhum 'ala Allah ta'ala. Ibn Umeri të regonë se Muhammedi a.s. ka thënë: jam urdhëruar që t'i luftoj njerëzit deri sa të dëshmojnë se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allah, dëshmojnë shahadetin la ilaha illallah, dhe se unë jam i dërguar i Allahut, të falin namazin dhe t'japin zekatin. Nëse i bëjnë këto gjëra, atëhere jeta dhe pasturitë e tyre janë të paprekshme, quhen të mbrojtura. Vetëm në qoftë se konsumoj një vepër që dënohet me vrasje shëriatin islam, ligjin islam, illa bi haqqil islam, që në të drejtën e islamit quhet vepër e atil për cilën njëriu merë dënim me vrasje, apo dënohet në rasë, apo luftohet, illa bi haqqil islam wa hisabuhum 'ala Allah, dhe për llogari njerëzit do të merren tek Allahu i lartësuar. Ky është një hadith shumë i rëndësishëm, sepse flet për bazat e fesë, flet për çështjen e tauhidit, la ilaha illallah, flet për namazin, namazi është shtylla e dytë e islamit, për zekatin, shtylla e tretë e islamit. Gjithashtu hadithi flet dhe për detyrat e tjera dhe obligimet e tjera, cilat duhet i kryej muslimani dhe cilat duhet i pranojë të nënshtrohet. Gjithashtu, ky hadith tregon se jeta dhe pasuria e muslimanit është e paprekshme, quhet është e mbrojtur. Në qoftë se njëri hyn në islam, gjaku jeta e tij dhe pasuria e tij është e paprekshme. Por për këtë çështje do të flasim më pas, inshallah taala, më gjerë. Atëherë, këto janë disa nga çështjet të cilat i trajton ky hadith, dhe duke qenë se trajton këtë çështje madhore, ai është një ndër hadithet më të rëndësishme, një ndër hadithet më të madhërueshme. Pikërisht për këtë arsye, Imam an-Nawawi rahimahullahu taala e ka përmendur në një prej 40 haditheve të përzgjedhura prej tij, Allahu më shiroft. Muhamedi alayhi salatu wassalam thot: jam urdhëruar që ti luftoj njerëz, domethënë që të bëj xhihad. Vazhdoj xhihadin derisa njerëzit të pranojnë shahadetin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, të falin namazin, të japin zekatin. Profeti sallallahu alaihi wasallam me fjalën jam urdhëruar ka për qëllim urdhrin që Allahu i lartësuar i ka dhënë në Kur'an, siç është fjala e Allahut e lartësuar: kutiba aleikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Allahu lartuar wa ka bërë detyrë luftën, edhe pse ju e urreni pjesëmarrjen luftë, por ndoshta ju urreni diçka dhe ajo është më e mirë për ju, dhe nga ana tjetër ndoshta ju pëlqeni diçka por ajo është e keqe për ju. Allahu di dhe ju nuk dini. Pra Allahu na ka bërë detyrë luftën. Lufta në fenë islam është bërë detyrë për mbrojtjen e muslimanit, që muslimani mbroj fenë e vetë, të mbroj jetën, të mbroj pasurinë, të mbroj dinjitetin, nderin, mos vinë kafiri, dushmani, dhe të përdhunos nderin e muslimanit, të çnëroj motrat muslimane. Prandaj është bërë detyrë xhihadi fenë islam. Gjithashtu është bërë detyrë për ngritjen e besimit islam, fjalës la ilaha illallah, dhe për eliminimin e gjitha pengesave për përcjelljen e fjalës së Allahut, për ngritjen e fjalës së Zotit subhanahu wa ta'ala në tokë. Atëherë xhihadi në fakt është detyrë për çdo musliman. Në kushtet kur ka luftë mes muslimanëve dhe kafirëve, në bazë të sipas asaj që sqarohet në librat e dietarëve të ummetit, rregullat të cilat ata i kanë marrë nga Kurani dhe Sunneti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, gjithë së cili e ka detyrë xhihadin në bazë të asaj që sqarohet me fjalë. Xhihadi mund të jetë farz ajn, mund të jetë farz kifaje, tamam. Farz ajn do të thonë detyrë individuale. Farz kifaje detyrë kolektive. Nëse e kryen një pjesë, nuk e kanë detyrë të tjerët. Ibn Shihab az-Zuhri, Allahu mëshiroft, ka thënë: "El jihadu wajibun ala kulli ahadin, ghaza aw qa'ada." Jihadi në rrugë të Allahut të lartësuar është detyrë për çdo njeri, qoftë për atë që merr pjesë në luftë, qoftë edhe për atë që nuk është në luftë. Thotë, për atë që nuk është në luftë, përsëri është detyrë, sepse nëse i kërkohet ndihmë, ai duhet t'i jap ndihmën e tij. Nëse kërkohet për ditë që do dalë në ndihmë muslimanëve, nisë për shpëtimin e muslimanëve, duhet që ta bëjë këtë punë. Nëse i jepet urdhër për të marshuar në rrugë të Allahut, ai ka detyrë që të marshojë, idhe stun fire fel Felyunfir, nëse kërkohet për ti që të marshojë në rrugë të Allahut, duhet që të marshojë, thotë. Dhe pra, nëse kërkohet që të marr pjesë në luftë, ai duhet të marr pjesë në luftë. Kështu që xhihadi në fakt është detyrë për çdo njeri, qoftë për atë që merr pjesë në luftë dhe për të tjerët, të cilët nëse ftohen apo nëse vijnë për turdhën nga i pari muslimanëve që marrin pjesë në luftë, ata e kanë detyrë që të marrin pjesë në luftë. Ky hadith tregon, ka përmendur disa gjëra të cilat e bën jetën disa, ose ka përmendur rastet kur jeta e njeriu dhe pasuria e tij bëhen të paprekshme. Por para se të sqarojmë këto gjëra, duhet të theksojmë faktin se në fenë islame xhihadi bëhet për vendosjen e drejtësisë, për eliminimin e padrejtësisë, për ngritjen e fjalës së Allahut subhanahu wa taala, se duke ngritur fjalën e Allahut vendoset drejtësia në tokë. Synimi me xhihadin fen islame është që të ngrihet fjala e Zotit, të eliminohet idhujtaria dhe të eliminohen pengesat për përcjellën e fjalës së Allahut të lartësuar tek njerëzit. Muslimanët në luftë nuk vrasin njeriu se ky është jo musliman, se ky ka një fe tjetër, për këtë arsye me fjalë. Por kur i zapton vendin islam, mbritet, ose kur pengon për qëllën e mesazhit të islam dhe shtrirën e pushtetit muslimanëve, kjo është në rastin e xhihadit të çlirimit dhe të kërkimit. Kjo është çështje tjetër, domethënë nuk ka të bëjë me kushtet e kohës tonë, sepse nuk ka khilafet. Kur më të khilafeti flasim për llojin e dytë, ndërsa lloji i xhihadit ekzistues sot është vetëm xhihadi i mbrojtjes, që muslimanët të mbrojnë vetveten. Gjithsesi, edhe kur muslimanët ngajnë khilafetin, muslimanët u japin mundësi jo muslimanëve, kafirëve, që të banojnë në hijen e shtetit islam, po me kush që të njohin shtetin islam, njohin pushtetin e shtetit islam, dhe të paguajnë një takë, si quhet xhizje, kundrejt shtetit islam. Në këtë mënyrë, ata gëzojnë të drejtën që të banojnë shtetin islam. Jo vetëm kaq, por komuniteti jo muslimanëve i kafirëve dhe mund të vetë qeveriset, në kenë qeveritarën e tyre,
mund kënë gjukacit e tyre dhe vetë qeverisë regulojnë punët e tyre. Në mënyrë që nuk bjen tesh me sovranitetin e shtetit islam, me pushtetin e shtetit islam, dhe duke paguar dhe taksën apo xhizjen si quhet në fikun islam dhe në Kur'an, hadithën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe shtetit islam. Në këtë mënyrë shteti islam merr përsipër dhe mbrojtjen e tyre. Nuk ka pas çlirimtar më të mëshirshëm se sa muslimanët. Selamun aleykum. Wa aleykum selam rahmetullah. Ndër shekuj muslimanët kanë bërë çlirime të shumta. Sahabët kanë bërë çlirime të vërtet ndryshme. Dhe duke pa popujt, wa aleykum selam rahmetullah. Wa aleykum selam. Drejtsinë e islamit. Mëshirën që kishin muslimanët. Duke parë që feja islam është feja Zotit, feja arsyes, argumentit, e pranuan fen islam. E pranuan fen islam me njerëzit e Shamit, njerëzit e Irakut, njerëzit e Egjiptit. Njerëzit nuk ndryshojnë as kollaj me luftë, po ishte për luftë kishte ndryshuar Amerika, ato irakenët për shemb, po si ndryshoi dot. Njerëzit nuk ndryshojnë as kollaj me luftë. Por muslimanët ndryshuan njerëzit me bindje, me arsye, me argument. Dhe kur hynin në një vend muslimanët, qafirave u jepën mundësinë që të jetonin në një shtetit islam, po të njihin pushtetin, pagunin xhizjet, kishte ca rregulla me fjalë. Pra nuk ka pas qytetar më të mëshirshëm se sa muslimanët. Kur hynin në një vend, i jepën njerëzve tre mundësi. Ose të pranonin islamin, ose të vazhdonin fenë e tyre, nuk i detyronin që të ndronin fenë, dhe kjo ka ndodhur në Shqipëri, kur shiron Shqipëria nga ana e muslimanëve, dikur para 6 shekujsh. Apo 5 shekush. Pra ose të pranojnë islamin, ose të njohin pushtetin e muslimanëve, shtetin islam, sovranitetin e tij, dhe të paguajnë një taks, sepse shteti islam ka për të mbrojtur, dhe kundrejt kësaj mbrojtje, ata duhet të nështrohen shtetit islam, të paguajnë taksën. Edhe muslimanët kanë detyrimet e tyre kashtë shtetit islam, marrin pjesë në luftë, ndërkohë që kafira shtetit islam nuk marrin pjesë në luftë. Paguajnë zekatin dhe me zekatin mbahen luftëtarët, sikurse dihet, kurse jo muslimanët do të nështrohen, do të nështrohen pushtetit muslimanëve dhe si shehin nështrimi, ata do të paguajnë edhe xhizjen. Pra, varianti i dytë është që ata vazhdojnë fenë e tyre, por paguajnë xhizjen dhe njohin shtetin islam. Varianti i tretë është lufta, nëse nuk pranojnë shtetin e muslimanëve, atëherë është lufta. Po flas, thash kjo ka të bëjë me rastin kur ka khilafet. Dhe sot nuk kemi në këto kushte, ne, kjo nuk ka të bëj me kushtet e soqme, me fjalë, se që do ndodhë në të nesmen, ato e di Allahu, kur ngrihet khilafeti, ngrihet prisi musliman me flamurin e gjihadit, shlirimit, edhe shliron njëzë me mëshirë, nuk i detyron njëzë në rojnë fejnë, se nuk ka dhunë për ndrimin e fejnë në fejnë islame, por u jepet mundësia njërzve. Njëra për këtyre tri mundësive, cilat i përmenda pa për parë, to kanë qenë udhëzimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar që të mos vriten gratë, të mos vriten fëmijët, të mos priten pemët, të mos vriten pleqt, se s'kan takat, nuk marrin pjesë në luftë, të mos vriten gratë me fjalë dhe fëmijët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar gjithashtu që të mos vriten murgjërit. Kjo përmendet në një hadith i cili shënohet në Sahihun e Muslimit, është hadithi Burejdes radhiyallahu anhu në Sahihun e Muslimit. Mos vriten murgjërit manastire. Çfarë janë murgjërit? Janë krishterë, nuk janë fenë tonë. Megjithatë, për shkak se ata janë mbyllur në manastire, nuk marrin pjesë në luftë, pejgamberi ka ndaluar vrasjen e tyre. Që do të thotë se muslimanët nuk e vrasin njeriu për shkak se është në një fe tjetër. Por e vrasin, bëjnë luftë kur vjen zapton vendin islam. Apo kur u del përpara muslimanëve dhe parandalon shlirimin, parandalon përhapjen e thirrjes së Allahut, parandalon ngritjen e fjalës së Zotit, kjo është çështje tjetër. Kjo do të thotë që muslimanët luftën e bëjnë meydan. Meydani është në fushë. Dalin armiqt, edhe muslimanët, edhe përleshën aty në fushë. Nuk kanë bënë as me fëmijët, as me gratë, as me pemët, as me infrastrukturën, as me murgjërit që rrinë nëpër manastire, as me pleqt. Ka luftë më ndershme se kjo? Nuk ka. Dhe sa në kohën tonë, trumbetohet me të madhe, flitet për drejtat e njeriut, konventet e drejtave të njeriut, të drejtat e robërve të luftës, ndeshmëria në luftë, do më thanë, slogane e fjalë shumëta. Mirë po, realiteti është, se viktimat e luftës në kohën tonë, janë fëmijët, gratë,
pleqt dhe njerëz që nuk marrin pjesë në luftë. Lufta sot synon shkatrimin e infrastrukturës, fabrika, bujësi, blegtëri, urat, rrugët, ja që ka ndodhë në Afganistan, në Irak, që apo ndodhë sot, që apo bënë qafiri sot, në Siri, që apo bënë që i futin Palestin, pra rënon infrastrukturën e vendit islam, kur vrasin gra, fmi, pleq, e kështu me radhë. Pejgamberi ka ndalu këto gjëra me fjalë. Tjetër trajtimi robërve të luftës ka një trajtim veçantë në fenë islame, janë disa rregulla të cilat janë përmendur në librat e fikut. To janë rregulla të cilat ne me të cilat muslimanët përhapen mëshirën. Prandaj edhe qafirët kanë dëshmuar, jo vetëm muslimanët, edhe kronistët, historianët e jo muslimanët kanë dëshmuar se nuk ka pas lirimtar më të mirë, më të mëshirshëm se sa muslimanët. Ja muslimanët shiruan për shembull Bejtul Maqdis. E kishin krishterët, romakët, e shiruan muslimanët Bejtul Maqdis, Palestina. Morën dorë qelsat Mesjidul Aqsas, normale. Shtrin pushtetin e tyre muslimanët, mirë po nuk i vran krishterët, nuk u arrënuan kishat. U dhanë të drejtën që vetë të vetë qeverisen dhe të jetojnë në hijen e shtetit islam. Tamam, nuk u vran, as gra, as fëmi, as pleq, as murgjër. Edhe krishterët, duke qenë se bën marrëveshje me të parën e muslimanëve Umar ibn Khattabi radhiyallahu an, vajt vet Umar radhiyallahu an në Sham dhe u dha mundësinë që të jetojnë njerëzit. Po çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi disa shekuj më vonë? Kur krishterët zaptuan Palestinën dhe disa vise të tjera të Shamit, çfarë kanë bën Palestinë? I kanë mbushur me gjak rrugët e Palestinës. Vetëm vrisnin, ç'a gjinin përpara. Vrisnin fëmi, vrisnin fëmi, gra, pleq, pa pikë mëshire. I vrisnin duke menduar se kush vret më shumë, ka më shumë shpërblim tek Zoti. Ke Zoti Isa alayhissalatu wassalam, se ata e besojnë Isun Zot, kurse ne e besojmë se i dërguar Zoti, thoshin kush vret më shumë, merr shpërblim më të madh. Këto dëshmi i kanë dhënë kronistë krishterë. E kanë mush rrugët me gjak, ai sa kanë hyrë njerëzit në kish. Edhe aty nuk kanë mëshiruar, e kanë vrarë. Edhe aty s'kanë mëshiruar, e kanë vrarë. Allahu na ruaj. Kjo është masakra e madhe që kanë bërë krishterët. Luftat e kryqëzatave njihen, domethënë krimet e mëdha, rënda që kanë bërë ata. Po çfarë bën në Bosnjë tani kohët e fundit? Çfarë kanë bërë serbët në Çamri? E spastron që më qamërin krejt, nuk lanë kam muslimani aty. Grekët. Grekët, fjallë. Grekët, po. Grekët në qamëri, nuk kanë lanë kam muslimani. Qa kanë bënë ndelos në Spajnë? Nuk kanë lanë kam muslimani në Spajnë. E spastron në Spajnë. I detyru muslimani, o të vriten, ose të ikin, ose të në rojnë fejnë. Këto janë tri mundësit që kanë dhënë krishterët për muslimanët. Ose të vriten, ose do të vriten, ose do ndrojnë fejn, ose do spastrohen, do ikin nga vendi tyre. Dhe sa muslimanët nuk e kanë bërë këtë punë. Muslimanët kanë thonë, ose pranosh islamin, ose pranosh shtetin islam, dhe vazhdojnë me fejnë tonë, po do pagush një detyrim dhe shtetit islam, kjo e dyta, dhe e treta është lufta në qësë si pranon të dyja. Qartë, kjo, atëherë nuk ka pas lirimtar më të mëshirshëm se muslimanët, dhe në fakt nuk ka as lirimtar më të mëshirshëm se sa muslimanët. Por problemi është se muslimanët, për shkak të ndonjë papjekurie që mund të tregojnë sa njerëz, ndonjëherë dhe nuk kanë ditë se si me tregu mëshirën, ose nuk kanë arritur që të shpalosin mëshirën dhe vlerat e fesë islame. Po marrim shembull kohën tonë. Kohën tonë muslimanët, masira khilafeti ismë Osmanlive, venet islamu u pushtun, u ndanë koloni, dhe u pushtuan nga kolonizatorët, nga anglezët, francezët, italianët, e në shumë ratë. Muslimanët që e në viktimë normale, vujtën shumë, dhe vazhdojnë të vujnë edhe sot në Palestine, sa e sa luftra, ka mira, madje miliona muslimanë vrarë. Mirë po, kriminelli, bisha, njerëzit e përbindshëm që vrasin muslimanët dhe i pinë gjakun e muslimanëve, zhvasin pasurinë e muslimanëve, ndoshta nxitën disa veprime.
Apo disa musliman, do më thënë, pa pjekur, bën disa veprimen vendet jo islame, të nxituara. Ka përcyen disa shkallë, që nuk duhet i ka përcenit. Dhe i ka shfrytzuar këto veprime, qafiri, jo muslimanin, për të tregu botës që muslimanët janë terrorist, muslimanët janë ekstremist, muslimanët janë gjakpirës. A di që i kanë shfrytzu këto ngjarje? Njësoj si një bish që bie në një tufë baktish. Therë sa therë aty, edhe pastaj sajon një muhabet që viktim, do më dhënë që kriminel dhe i pamëshirshëm, apo përbindës, tjetë, do më dhënë, ajo, delja, baktia. Ja pikërisht, kështu kanë vepruar në muslimanët në kohën tonë, Allahu na ruajt. Fakti që disa muslimanë kanë gabu, i kanë perceptuar gjërat gabim, sepse ne muslimanët, duke qenë se jemi në kushte dobësie, ne duhet shpalosnim dobësin, duhet që të luanim më së mirë rolin e viktimës, se jemi viktimë faktikisht, ne po vujmë. Ne duhet ishim kushte mbrojtje, edhe pse po vujmë, edhe pse po vrasim, edhe pse po dhunojnë muslimanë, duhet ishim kushte mbrojtje. Dhe të vazhdojnë në këtë linjë, duke shpalos mëshirën e kështu me radhë, deri sa Allahu lartësuar krijojnë mundësinë që të krijohet shteti islam, khilafeti, e pastaj do të merret hak ndaj atyre që kanë bërë padrejtësi muslimanëve. Kurse disa muslimanë ka përzyer dhe bën sa veprime që janë të papjekura. Çka u dhan mundësi qafirave, dyshmanëve, armiqve të islamit që ta luajnë rolin e viktimës? Dhe thonë, muslimanët janë terrorist, muslimanët janë ekstremist, muslimanët janë gjakpirës, ruhuni nga kjo fe, e kështu me radhë. Akoma ne kemi nevojë në Shqipëri që kuptoj njerëzit, se njerëzit që vinë në xhami, sidomos të rinj, nuk janë gjakpirës, nuk janë terrorist, nuk janë, përkundrazi janë njerëz mëshirshëm. A ka njerëz si musliman që respektojnë prindrit, që respektojnë drejtat e grave, që nuk i mundojnë gratë, po i majnë në shtëpi, që të mos lodhen, që mëshirojnë fëmijët? Luftojnë pa turpësit, veset e ulta dhe punët e këqija. Muslimanët nuk bëjnë hile në shitin, në shitberje. Qoftë me muslimanët apo me jo muslimanët. Nuk gënjejnë, nuk mashtrojnë, qoftë muslimanët apo jo muslimanët. Këto janë rregulla që e ka caktuar feja jonë. Muslimanët është i mëshirëshëm. Muhammedi a.s. ka thënë në hadith, irhamu men fil ardi, irhamukum men fis sema. Mëshironi atë që ndodhe në tokë, që të mëshiroj e cili ndodhe në do më thënë, aji që është në lartësi, që të më shirojë Allahu që është në lartësi. Vlezër, i dërguar Allahu të Muhammed a.s. është dërguar më shirë për gjithë botët, që do të thotë se është më shirë jo vetëm për muslimant, po edhe për qafirët, edhe për jo muslimant. Është rahmet, është më shirë Muhammed a.s. E ka thënë Allahu në Kur'an, o ma arsallake illa rahmeten lil alamin, ne të kemi dërguar ty vetëm më shirë për të gjithë botët. Muhammedi a.s. ka bërë ndryshimin më të madh në histori. S'ka ndryshim më të madh sa ai që ka bërë i dërguar Allahut Muhammedi a.s. Po e dini se sa njerëz janë vrarë në kohën e pejgamberit, në luftrat që bën pejgamberi, për shkak se dolën rrugë përpara për të pengu pejgamberin që të mos realizonte të ndryshim të madh dhe të përçonte mëshirën dhe vendosë drejtësinë, jo për një arsye tjetër. Se pejgamberi s'doshte me i vrasë sallallahu alaihi wasallam. Po i dolën përpara. Sa njerëz janë vrarë? Janë vrarë më pak se 1000 veta. Më pak se 1000 veta, 20 e ca luftra. U bën ndryshim i madh nga dishën në arabik, edhe u përhap Islami gjithë botën. Më pak se 1000 veta bën ndryshim më i madh në histori. Po sa njerëz u vranë luftën e parë dhe dytë botërore për të bënë gjithë ndryshimet të mëdha në botë? Që nuk janë më të mëdha faktikisht ndryshimi që bën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është njeriu me ndikim më të madh në botë dhe vazhdon të ketë përhapje islame. Do të vazhdojë të ketë derisa të shkojnë çdo shtëpi feja islame, siç ka premtuar Allahu në Kur'an dhe kjo punë paralizohet tani. Ka premtuar Allahu në Kur'an, ka premtuar edhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në hadith, la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan-nahar, wala yatruku Allahu bayta wabrin wala madarin illa adkhalahu Allahu bi'izzi azizin aw dhulli dhalilin, izzan yu'izzu Allahu bil islam wa dhullan yudhillu bihi al-kufr. Hadithin ka shkruar Imam Ahmed në musnedin e tij. Është kuptimi, domethënë që e përmenda pak më parë, Islami do përhapet kudo, ku është nata dhe dita, ku arrin dita dhe nata,
dhe do të hyjë në çdo shtëpi, shtëpi qerpiçi apo çadër, lëkure, kudo ka për të hyrë Islami. Pejgamberi sa të thonë njeriu me ndikim më të madh, njeriu që bën ndryshim më të madh. E bari dhe viktimat ose të vrarët, si të pejgamberi nuk desh me i vrapo, i donën përpara në rrugë. Donën përpara në rrugë, nuk lejonin që të përhapi mëshirat, përhapi drejtësia, që të shliroheshin njerëzit nga padrejtësia, nga dhuna, nga tirania. Edhe u vran pak njerëz, edhe u realizu kjo mëshirë, kjo mirësi e madhe. Kurse në luftën e parë dhe ditë botërore janë vrarë 10 miliona njerëz. Dhe është bërë ndryshim për mbrap, për keq, jo për mirë. Punët kanë shkuar për keq, Allahu na ruaj. Kjo është historia, domethënë. Këto janë faktet. Ata të cilët flasin për Muhammedin alayhi salam dhe përpiqen që ta pasqyrojnë figurën e Muhammedit alayhi salam si njëri përbindësh, bish, terrorist, ekstremist e kështu me radhë, vetë kanë bërë terrorin. Vetë kanë bërë dhunën, vetë kanë bërë vrasjet, vetë kanë nxitur gjithë këto probleme. Mesa, Muhammedi alayhi salam qëndron shumë lart. Ska njëri më të lartë se i dërguar i Zotit Muhammedi alayhi salam. Por çfarë që të bëjnë ata për të shfityruar figurën e Muhammedit alayhi salam, nuk do t'ja dalë. Përpjekjet e tyre kanë për dështuar. Kjo pra, domethënë është xhihadi në Islam. Tani do të flasim për çështjen e gjërave të cilat e bëjnë jetën dhe pasurinë e njeriu të paprekshme. Dihet që jeta dhe pasuria e muslimanit janë të paprekshme. Por si hyn njeriu në Islam e para? E dyta, a ka mundësi që njeriu të hyjë në Islam dhe të konsumojë një vepër që detyron vrasjen e tij? Ka mundësi edhe kjo. Tjetër, mundet që njeriu të hyjë në Islam dhe ka dënim penal për një rast tillë, i caktuar në ligjet e shariatit, me bazë në hadithet e Muhamedit alayhisalatu wassalam. Pikërisht për këtë çështje do të flasim pian. Do flasim tani se kjo është ajo me cilë, këto janë çështjet cilat i trajton ky hadith. Rastet kur jeta dhe pasuria e njeriu bëhet e paprekshme. E para, kur pranon Islamin duke thënë la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Nëse njëri pranon Islamin, thot la ilaha illallah muhammadur rasulullah, jeta dhe pasuria e tij bëhen paprekshme. Mirë, po kjo nuk do të thotë se nuk ka dhe kategori apo komunitete të tjera njerëzish jeta e cilve nuk është e paprekshme, domethënë jeta e cilve nuk është e paprekshme. Jo. Ka nisjarohet pak më parë rregullat, kur fola për rregullat e xhihadit, që edhe pse ka njerëz që nuk pranojnë Islamin, nëse ata bëjnë marrëveshje me muslimanët, përsëri jeta e tyre është e paprekshme, domethënë nuk lejohet që të preket jeta e tyre. Nuk lejohet që derdhët gjakut tyre përderisa kanë bërë marrëveshje në pushim me musliman ose përderisa kanë bërë marrëveshje për të qëndruar për të jetuar në shtetin Islam, këtë çështje i diskutova kur fola për rregullat e xhihadit. Po tani po flasim për rregullin kur fiton njeriu paprekshmërinë, shenjtërinë e jetës dhe të pasurisë për shkak të hyrjes në Islam. Se hyrja në Islam padyshim e bën jetën dhe pasurinë paprekshme. Nuk ka drejt kush që cënoj jetën dhe pasurinë e muslimanit. E para është hyrja në Islam duke shprehur shahadetin la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Në këtë hadith Muhammedi alayhisalam këtë fakt e ka shprehur shumë qartë. Ka thënë umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Jam urdhëruar që të luftojnë njerëzit derisa dëshmojnë se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut ose Muhamedi është i dërguar i tij. Pra derisa thon la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Edhe vazhdon hadithi të pjesët e tjera të cilin do t'i përmend pak më pas inshallah taala. Po ashtu kemi edhe një hadith tjetër. Hadithin e Ebi Malik el-Eshja'i nga jati i tij se Muhamedi alayhisalatu wassalam ka thënë: Men qale la ilaha illallah
من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وكفر بما يعبد من دونه عصم ماله ودمه وحسابه على الله تعالى. كشط لا إله إلا الله محمد رسول الله dhe mohon të kundërtat e kësaj fjale, jeta dhe pasuria e tij bëhen paprekshme, bëhen shenjta, nuk lejohet me i prek, me i cënu, dhe llogaria i ka përdhon tek Allahu subhanahu wa taala. Po në të njëjtin kuptim është një hadith e Abi Hurairës radhiyallahu anhu, në cilin përmendet se Muhamedi alayhi wasallam ka thënë: kush pranon shahadet la ilaha illallah muhammedur rasulullah, ose jam urdhëruar që të luftoj njerëz derisa të dëshmojnë që hadith la ilaha illallah muhammedur rasulullah, apo derisa të pranojnë shahadetin dhe të besojnë asaj mua dhe asaj që sallallahu ka thënë Muhamedi alayhi wasallam. Kush e bën këtë, atëherë jetë dhe pasuria e tij quhen paprekshme. Muhamedi alayhi wasallam, sikur se ka treguar Abu Hurairah radhiyallahu anhu në hadith që ka shënuar Buhariu në Sahihun e tij, ka nis Ali ibn Abi Talib me flamur përshtiru kështjellën e Khayberit. Ali u nisë për jamit, a.s. i tha nisu drejt dhe mos të kthe anër dhe sa të shirosh kështjelën. Ali u i tha, o i dërguar e Allah, alame dhe u katilu nasë, o i dërguar e Zotit, për qëfar ti luftoj njerëzit? Tha, luftoj dhe sa të dëshmoj që nuk ka të adhurë tjetë me drejt përveç Allah, dhe se Muhammed është i dërguar e që i dërguar e thonë, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Që do të thotë? Se kushto la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah bahat musliman dhe nuk lejohet që të preket jeta dhe pasuria e tij. Kemi edhe një hadith specifik, një hadith mjaft qartë në këtë çështje, hadithi i Usama ibn Zeidit radhiyallahu an, i cili pejgamberi do të thënë nisi një si ushtarak, një ekspedit. Ata luftojnë me një fis. Një burr kishe luftuar shumë kundër muslimanëve, kishe vrarë musliman. Dhe Usami radhiyallahu anhu arriti që ta zinte dhe t'i vinte shpatën mbi kokë. Por kur i vuri shpatën mbi kokë Usami radhiyallahu anhu, ai tha la ilaha illallah muhammedur rasulullah. La ilaha illallah muhammedur rasulullah. Do të deklaroj pranimin e Islamit. Usami mendoi që këtë fjalë e tha nga frika për vrasjes. Doshte më shpëtu. Dhe në fakt rrethanat të qoni në këtë mendim, sepse pse pranë e qikë më përpara? E kishe mundësi me pranu më përpara, jo vetëm kash, po luftoj musliman, vrau musliman. Dhe në momentin kur i shkon lakun fyt, i vije shpata mbi kokë, dhe Usamja që gati duke e vra, atëherë e tha la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Usami mendoj që këto fjale ka thonë me hipokrizi, jo me sinqeritet. E ka thonë për të mbrojt nga shpata, pra nda e vra. I thonë, i tërgun vegami të sërën, më thano i tërgun, se vegami ishte edhe në urë dhe të prejerë, që kushtot të bora musliman. A më thotë, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, nuk lejohet me e prej, me e vra. Që ofë dhe në luft, Usamja, dhe dhe në shkuan, i thonë vegami të sërën, vegami i thotë Usamës, a e vrava pasit, la ilaha illallah, sa u i tërgun e zotë, innama kalaha ta avudhen. Tha i dërguar Allahut, aje tha këtë fjalë për të mbrojtur nga shpata. Tha e shekakte anë kalbi. Tha val i hape zemrën për të parë se e tha për të mbrojtur nga shpata. Ku e diti? Kështu që përderi se njëri e qumë vetën, dhe më thënë deklaron Islamin, deklaron shahadetin, parimisht në e qumë musliman. Më rego, dhe e sa të vërtetohet e kundër, të vërtetohet që bën shirk, që më hëndi qka të fes. Kupton, derisa vërtetohet e kundërta e Islamit, ne parimisht e quajmë musliman. Nuk lejohet me gjyku, domethënë me rrethana, për shembull, thotë dikush, këto që dalin me fal bayram, ata janë kthyer nga kibla jonë. Dalin me fal bayram, këto qafira janë, do thotë. Kumisa këtyre janë qafira, pa këtyre janë musliman. Po nuk lejohet me gjyku me rrethana. Pejgamberi ka thënë hadith, cilin e ka shënuar Buhariu në Sahihun e tij. Ka thënë: Men salla salatena, wa staqbala qiblatena, wa akala dhabihatena, fa huwa muslim. Ka thënë, lehu ma lil muslimin, wa alejhi ma lil muslimin. Kush fal namazin tonë, drejtohet nga kibla jonë, dhe ha mishin tonë, ajo musliman. Këto njerëz janë drejtuar nga kibla jonë, vin falin baram. Me çdo drejt me qujt qafira, me qujt, do të thonë kjo një shumit, një turm qafira që kanë dalë me fal baram.
Kjo është veçori e islamit. Kjo është një karakteristikë e islamit. Keni pa krishterët falin varan? Nuk ka. Kështu që domethënë nëse njeriu shpreh shahadet, madje nëse thotë jam musliman, nëse fal xhumon, nëse fal barame, parimisht quhet musliman. Derisa vërtetohet e kundërta. Domethënë përgjithësi ne i quajmë tur musliman ashta që kanë dalë me fal barame. Kurse me qujt në njërën për tyre qafir, në një caktuar, se nuk lejon përgjësime dhe në gjykim, në një caktuar duhet me vërtetu me fakte, me argumente, me provë, ta mëmë si gjykatës. Ku e ke faktu, ku ka bo shirkë, ke dëshmitar që ka bo shirkë, se nuk është e lehtë me fut njërzit dhe me nxjerë njërzit nga feja e Zotit. Kushdo që shpreh një karakteristik të islam, aq sa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur shkonte me luftu në një fis, përmendën një hadith të saktë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një herë ngjoi ezanin dhe hoqi dorë nga lufta. Nuk e luftoi. Ezani është një shenjë që aty kishte musliman. Prandaj nuk e luftoi. Dikush mund thotë, po ajo e ka marrë vesh në njëri, domethënë prej tyre, se po vinë muslimanët me i luftu, edhe e thirrë ezanin që mos e luftojnë muslimanët. Edhe sikur. Përderi sa ka xhami në vend i fshat, në e qënë vend në islam, domethënë ka xhami, përderi sa nuk dim kundër, domethënë nëse e marrim vesh kundër të që edhe pse ka xhami aty, shumica e këtyre njerëzve janë xhafira, atëherë çështë tjetër. Madje përmendet një hadith, pejgamberi sa ka thënë një njësi ushtarake të drejtuar nga Khalid ibn Walid, si drejtues sakton Khalid ibn Walid, shkon Khalid radhiyallahu anhu për ta shliruar vend. Kur shkon me luftu me atfis, ata shprehen pranimin e islamit. Mirë po, nuk arritën ose nuk dinin me thonë u bom musliman. Po thanë sabana, sabana. Thanë e ndruan fejnë, dhe më dhe hojnë, e lanë fejnë tonë, u bom e fejnë duaj. Sabana, sabana. Khalid i menoj që nuk kishin pranu islamit. Që nuk thanë eslemna. Eslemna dhe thotë u bom musliman. Po thanë sabana. Dhe Khalid i radhiyallahu anhu, vrau disa për tyre, i zhuri disa për tyre robër. Gjatë rrugës u jep urdhër, shokve, ushtarë u jep që t'i vristin robër që kishtë me vete. Disa nga shokët e pejgamberit nuk i vranë, për tyre Abdullah ibn Umar. Tha nuk i vrasë, sa unë mendoj që ka pranuar Islamin. I tregun pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur mbritën në Medinë. Muhammed sallallahu alajhi wasallam tha: Allahumma inni abra'u ilayka mimma sana'a Khalid. Tha o Allah, unë e quaj veten të lirë dhe të pastër dhe të pafajshëm kundër kësaj që ka bërë Khalidi radhiyallahu anhu. Nuk pajtohem këtë veprim që ka bërë Khalidi. Dhe pejgamberi dhash, domethënë dëm shpërblim për gjakun, shpagoi gjakun e këtyre njerëzve, se i quajtë njerëz musliman ata. Dhe e quajtë se është derdh gjaku i tyre. Domthonë normal, pa drejtësi, pavarësisht se Khalid radhiyallahu anhu e bëri gabimisht. Atëherë gjitha këto argumente, vëllezër, tregojnë se kur njeriu e deklaron veten musliman, kur njeriu domthonë ka qenë kafir, thonë u bëra musliman. Ne e quajmë musliman derisa të vërtetojmë kundërtën. Për shembull, thotë bëra musliman, njëri thotë nuk besoj ditën e gjykimit. Kjo është kafir. E quajmë kafir në këtë rast. Edhe pse tha pak më përpara që unë u bëra musliman. Apo thotë pra deklaron shahadet, thotë u bëra musliman, la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Pastaj flasim për shirkun, i themi valla, këtë punë që po bën e kjo është shirk kjo. Nuk lejohet me lut tyrbes. Thotë jo, unë do të vazhdoj të lutem tyrbes. Këtë punë nuk e pranoj. Ky njeri është kafir. Se i ka bërë shok Zotit, po i lutet tyrves. Tamam, ose për shembull thot, besoj thot. Po ama nuk e besoj se namazi është detyrë. Ky njeriu e bën qafir me fjalë. Pra duhet vërtetohet e kundërta. Këtu në Shqipëri atëherë, këta që vinë me fal xhumon e quajnë musliman. Edhe ata që dalin me fal baramin i quajnë musliman se kanë treguar një karakteristikë të Islamit, veçantë të Islamit, cilën ka vetëm muslimani. Kjo parimisht, për gjithë ato argumente që i përmenda. Ndërsa për të gjerë një person caktuar për tyre për fes, duhet me vërtetuar të kundërta. Duhet me vërtetuar që një person i caktuar për tyre bën një punë kufri. Apo bën një shirk, apo mohon ditën e gjykimit. Duhet me vërtetuar të kundërta. Pa vërtetuar të kundërta nuk ke drejt me qenë kafir ata. Fakti që është në kohën tonë janë përhapë sa rrymë në venet arabe. Një rrymë thot kështu. Thot, shumica muslimanëve thot vendit
edhe pse falen namaz, apo falen gjuman, apo vin falen baramin, apo ka xhamia, flasin për vendet islam, nuk flasin tashmë për Shqipërinë, si Egjipti kështu me radhë. Thot shumica e këtyre njerëzve thot nuk e njohin se ligji takon vetëm Allahut. Nuk e njohin tamam kuptimin e fjalës la ilaha illallah. Nuk e mohojnë tagutin. Kështu që për ne thot, ka thonë kjo rrymë, fjalë tani qafira krejt. Përveç atyre që janë grupin tonë. Përveç atyre që njohim ne. Tjerët janë krejt qafira, parimisht kjo shoqëri janë qafira, kanë thonë ta. Krejt kundërshtim me këto hadithe që i përmenda tani. Një rrymë tjetër kanë thonë jo. Ne nuk i quajmë qafira, po dyshojmë. Kështu që neve nuk themi as musliman as qafira, dyshojmë. Edhe ruhemi. Martesa me ta nuk shkëmbejmë, mishin e tyre nuk e hamë, mas tyre nuk falemi, por nuk e quajmë cak në mozin mas tyre, por qafira është fjalë rond, kanë thonë nuk po e themi derisa të verifikojmë. Të dyja këto rryma janë rryma dalaletit, rryma cilët janë vijën e havariqve, cilët janë kundërshtim me këto argumente shëriat cilët i përmendën. E kam veri, mjafton dhe tiri e zani, dikuj që unë do më thënë zonë islami, ku shprejtë dikuj shahadetin e që unë musliman, ku këthej tjetë nga Kiblia ka qëtë musliman. Pra këto argumente janë shumë qarë. Pra në kush vjen për xhami, nuk ka nevojë domethënë me pa me dyshim ropin, ndoshta mos ka në qafir pranë që falet pranë meje në xhami, apo kur del me u fal në shesh për baramin, mos më vajt me u fal në shesh se shumica aty në qafira dhe po e fal namazin mes qafirave. Kjo nuk është, kjo është krejt në kundërshtim me të argumente të cilat i sqaruan. Kjo vjen nga xhehli, vjen nga padituria, vjen pa pikë dyshimi nga padituria, domethënë siç e sqarova. Tani, ne qemi musliman ta cilët vin falen xhumën dhe falen baramin. Parimisht, nëse të vërtetohet e kundërta. Por ama nuk pajtohemi dhe maturojmë që nuk qenë njëri qafir. Ka edhe një ekstrem tjetër. A kupton se tjetri mohon ditën e gjykimit nuk e qenë qafir. Mohon Kur'anin se qenë qafir. Thot pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam si pejgamber nuk e qenë qafir, edhe ata janë ekstremist. Madje kush nuk e qenë qafir njerëz tillë, bëhen qafir si puna e tyre. Çështja është teje të rrezikshme me fjalë, se ka të bëjë me parimet e besimit islam. Në qoftë se vërtetohet se një person mohon ditën e gjykimit, një person i caktuar për këtyre që vjen, qoftë edhe që fal xhumon, qafir s'bëhen fjalë. Që vjen falbaramit, nëse vërtetohet për një person caktuar se ai mohon ditën e gjykimit, ai është qafir, nuk bën fjalë. Pra, ne parimisht i quajmë musliman, ka edhe një munafik mes muslimanëve. Ne marrim, pra ne do të vinë sqarim në hadith thotë, dhe ne përderisa kanë një karakteristikë të islamit, shprehin shahadetin apo bëjnë diçka në karakteristikë të islamit, të cilat i përmenda pak më parë në diçka të veçantë të islamit, ne i quajmë musliman. Edhe llogarinë e tyre e lëm para Allahut, mund të jetë ndonjëherë për tyre munafik. Ka ardhur aty nuk beson ditën e gjykimit, ka ardhur hajtë ose do festojë thotë njerëz të familjes që ka musliman, edhe unë po shkoj thotë edhe unë me këta me fal baram, po s'kam besim këtë fe. Mund të ketë një rrok tillë. Pavarësisht se janë pakic, se shumica e këtyre që dalin me fal baram, alhamdulillah ndjejnë veten musliman, sepse me rvon kokën sejdë, qafirët komunistët e kanë ulje. Dhe kokën sejdë e vjen njëri që ndjen diçka në zemër dhe i përulet Allahut subhanahu wa taala. Këto e them shumicë, pastaj ka edhe diçka, shumica aty që vin janë të ri. Plejsh janë pakic, se plejsh i ka edukuar Enver Hoxha, janë fenë Enver Hoxhës. Themi për shumicën me fjalë. Por për shqiptarët në brenda trojeve të Shqipërisë, në përgjithësi çfarë janë? Duke qenë se shumica nuk e beson ditën e gjykimit, nuk janë musliman. Duke qenë se shumica nuk vjen për baram, nuk janë musliman. Atëherë tjetër kur flasim për ata që vijnë falën xhumon, dhe për ata që vijnë baram, për cilët themi shumica janë musliman, dhe tjetër për shoqërinë përgjithësi, cilët shumica janë qafira. Edhe pse kanë deklaruar shumica shqiptarëve, edhe brenda Shqipërisë kanë deklaruar se janë musliman, 57%, dhe ne na vjen mirë që kanë bërë këtë deklaratë, edhe pse faktikisht shumica janë më pak se kaq musliman. Vërtet. Musliman me deklarata janë 57. Musliman vërtet që quhen tamam musliman janë më pak. Sepse ata të cilët e besojnë ditën e gjykimit në Shqipëri janë pakic. Kjo është fakt. E njëri që nuk beson ditën e gjykimit nuk quhet musliman.
Mirë. Ibn Rajab al-Hanbali rahimullahu ta'ala ka thënë dihet domosdoshmërisht që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e quante musliman një njeri që shprehte shahadetin. Dhe ka përmendur disa për këtyre argumenteve që e përmenda pak më parë. Dhe nuk pejgamberi nuk priste që njerëzit falin namazin apo të japin zakatin për të qenë musliman. Po me shpreh shahadetin i quante musliman sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po pas pranimit të Islamit, atëherë kërkonte për tyre që të falin namazin. Atëherë kërkonte për tyre që të japin zakatin. Në rast se refuzon të falë namazin, atëherë është dispozita për cilën do të flas pak më pas inshallah taala. Qartë? Për cilën ka vepër penale, aty ku zbatohet shariati, shtetin Islam, në hijen e khilafetit Islam, dënimi aty që nuk fal namazin dhe që refuzon të fal namazin nga gjykatë si musliman në hijen e shtetit Islam është vrasja. Po flasim për khilafetin Islam, jo kushtet ku nuk ka ligj shariatit Islam. Nuk flasim për kushtet tona, ne flasim për khilafetin me fjalë. Atëherë e parë është deklarimi i shahadetit, që e bën jetën dhe pasurinë e njeriu të paprekshme. E dyta është falja e namazit, se pejgamberi ka thënë, jam urdhëruar që të luftoj njerëzit derisa të dëshmojnë la ilaha illallah dhe se unë jam i dërguar i Allahut, dhe të falin namazin atë pastaj. E dyta është falja e namazit. Po nëse njeriu nuk fal namazin, thotë jam musliman, deklaron shahadet, deklaron besimin ditën e gjykimit, e pranoi thotë se namazi është detyrë, nuk fal namaz thotë. Nuk e fal. Ky njeriu çohet në gjykatë. Shtetin Islam në hijen e khilafetit normale. Në qoftë se refuzon të falë namazin, atëherë jepet dënimi me vrasje për ta. Nëse refuzon të falë. E nëse e falë namazin, halas, më rregu musliman. Dhe në ky është rasti kur njeriu bëhet qafir, ky është rasti kur lanë se namazin quhet qafir, do të thonë kur vritet qafir, me i gjmajnë në shokët Muhammed a.s. Nësa ku njëri jo le nga dembelizmi dhe kur urdhohet nga gjykatë që të falë e falë, ky njëri quhet musliman. Kur e le nga dembelizmi, nuk është shafir. Për këtë çështje kam folë edhe një herë tjetër. Argumentet cilat tregojnë se lëndësi i namazit, nëse refuzon të falet kur çohet, kur gjykatësi apo kur prisi muslimanve e urdhon që të falet, në hijen e shtetit Islam, në khilafetin Islam, janë kushtet tona me fjalë. Argumentet që tregojnë se dënohet me vrasje janë të shumta. Prej tyre është ky hadith. Dhe ky hadith tregon shumë qartë për këtë gjë. Një argument tjetër është fjala e Allahut të lartësuar. Fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa khallu sabilahum. Nëse ata pendohen, e ishin dorë nga shirku, pranojnë Islam, falë namazin dhe japin zakatin, atëherë lini të lirë. Pas jeta dhe pasuria e tyre bëhet e mbrojtur, nuk ka drejti prej kush. Që do thotë se në qofë se nuk falë namazin tjetëri, thotë pranoha Islamin, po nuk pranoj me falë namazin. Ky njëri dënohet nga gjykatë si musliman me vrasje, si kur që e sjarua. Një argument tjetër është hadithi që transmeton Ummu Seleme, radhiyallahu anha, e cila thotë, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se yekunu umara fa ta'rifuna wa tunkirun. Faman kariha faqad bari'a wa man ankara faqad salima, walakin man radiya wa taba'a lam yabra. Qalu ya Rasulullah, ala nuqatiluhum? Qala la, ma sallu. Ummu Salama radhiyallahu anha tregon se Muhamedi alaihi salatu wassalam ka thënë, do të ketë prisa të cilët bëjnë punë të pranueshme, po dhe punë të papranueshme. Bën gjunahe. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, kush i dënon gjunahet e tyre, kush i urren gjunahet e tyre, ai nuk quhet fajtor. Kush i kritikon për gjunahet, padrejtsinë, shkeljet ligjore që bëjnë prisat musliman, ai shpëton thotë nga pasoja. Por thotë, fajtor dhe gjunahqar quhet ai që i pason dhe që e i pëlqen veprimet e tyre. Thanoi dërguar Allahut, ati luftojmë këta prisa, ati luftojmë kundër këtyre prisave që bën gjunahe me shkeli, ka thënë jo për desa falë namazin. Që do të thotë se nëse një prijes edhe që ka zulum, që bën zulume, një prijes musliman, le namazin, a i luftohet.
Nëse një musliman le namazin, kërkohet për ti jepet urë që të falë namaz nga gjykatësi. Edhe musliman të tjerë, po ama për dënimin, për caktu masën ndëshkimore ndaj ti, duhet që çështja çohet gjykatë. Gjykatët e khilafetit, shtetit islam. Se s'ka drejt çdo kush me vra me fjalë. Ata ka vetëm khalifja e muslimanve. Tjerë nuk e kanë të drejtë. Çohet aty, në qoftë se nuk pranon që të falet, atëra jep dënimin me vrasje. Një hadith tjetër është hadithi i Ebu Said al-Khudri radhiyallahu anhu, i cili thotë se Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, i cili ndodhej në Yemen, dërgon tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Medinë një sasi ari. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ndau 4 veta, e ndau për 4 veta. Dhe nuk dha gjë për tjerët. Një burr tha, ja Rasulullah, ittaqillah. Sa u dhe Allah, ki frikë Allah. Do shënë me thonë që kjo nuk është ndarje e drejtë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, wej hak, awa lestu a haqqa min ehli ardhin jettëki Allah. I tha i mirë ti, a ka njëri më të dejnë se sa unë për pas frikë Allah? A ka njëri që mund të ketë frikë Allah më shumë se sa unë mbi faqen e dheut? Nuk mund ketë. Atëherë edhe qale fawalla ar-rajul. Ky burriku thot Khalid ibn Walid, thot Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, ela adribu unuqa, apo më burdhë që t'ja heq kokën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, la la'allahu an yakuna yusalli, tha jo, se mbas ai fal namazin. Edhe kjo hadith tregon se nëse robi nuk fal namazin, dënimi i tij në shariat është vrasja nga khalifi i muslimanëve. Po. E dyta, ose do mund të vazhdojmë këtë çështje, se rrodhë pak më parë se nëse njeriu refuzon para gjykatës që të fal namazin, dhe vjet para shpatës dhe zjesht shpatën dhe nuk pranon që të falet, në këtë rast ai vritet si qafir, se nuk mund ketë besim në obligueshmërinë e namazit dhe nuk mund ketë në nënshtrim ndaj Allahut një njeri që refuzon të falë namazet dhe në kushtet tila. Ska mund si që këtë jetë besimtar, zjesht shpatën të jetë besimtar, që këtë që qafir. E dyta është dhënia e zekatit, ose e treta që e bën jetën dhe pasurinë e njeriu paprekshme, është dhënia e zekatit pasurisë. E dini që muslimani ka detyrë të japë zekatin e pasurisë. Por çfarë gjykimi ka ku njeriu nuk jep zekatin e pasurisë? E para, nëse një individ nuk e jep zekatin, një person nuk e jep zekatin, duke mohuar obligueshmërinë e zekatit, thotë nuk është detyrë zekati, prandaj se jap zekatin, ky njeri quhet qafir. Apo kufër. Po nëse nuk e pranon si detyrë zekatin, se Zoti ka bërë detyrë, ai thotë nuk është detyrë, ai mohon fjalën e Zotit. Pritni minut tani. Po po flasim për rastin kur mohon obligueshmërinë e dhënies së zekatit. Nuk po flasim për rastin kur njeriu nuk e jep, e pranon si detyrë po se jep. Ai rast tjetër. Mos në zito. Wallahi çështja e rrezikshme punë mos dhoni zekat, më thon drejtën. Po të jasht është taksh direkt. Tanë gjoni me vëmendje, o vëllezër. Pra, nëse një individ nuk e jep zekatin, duke mohuar obligueshmërinë e tij, duke thënë se nuk është detyrë ajo që çafir. Madje edhe nëse jep zekat. Po thotë nuk e kam detyrë, zekati nuk është detyrë, se ka bërë Zoti detyrë ajo çafir, edhe nëse jep. Se kush mohon një detyrë fetare të njohur, domosdoshmërisht prefes, ai quhet qafir. E dyta, nëse një individ e pranon zekatin si detyrë, mirë po nuk e jep nga kopratësia, është koprac, nuk e jep. Çfarë ndodh në këtë rast? Një minutë tani. Allahu fat. Çfarë ndodh në këtë rast? Ky njeri quhet koprat, quhet gjunahqari i madh. Allahu na ruaj të rrezikon madh dënim të madh nga Allahu i lartësuar. Ari dhe argjenti dhe parat kanë për t'ju shndërruar në gjarë për që i bëhat kular në qafë ditën e gjykimit, siç ka përmend Muhamedi alayhi salatu wasalam në hadith të saktë.
Allahumma.